unë, për të sqaruar publikun, jam zgjedhur me votë të fshehtë. Pra, ka qenë një garë nga një listë nominale me 20 zonja, ku ka qenë edhe emri, dhe mbas kësaj gare, unë kam rezultuar e renditur e katërta në bazë të votave. Pra, unë, pavarësisht se e quaj të gjithë procesin, po themi të paligjshëm të shkarkimit kryesisë, sepse i gjithë Këshilli Kombëtar ka qenë prezent dhe kanë pasur të gjithë të drejtën për të kundërshtuar, për të marrë mikrofonin, për të kundërshtuar dhe procesin, nuk ka pasur absolutisht asnjë procedurë të tillë, kanë votuar me atë procedurë që është përcaktuar dhe kanë votuar për sekretariatet dhe kanë votuar po ashtu për pjesën e zgjedhur me votë të fshehtë. Megjithatë, për të përgjigjur pyetjet tënde, po, unë jam një nga të shkarkuarat. Nga të shkarkuar, po që juve nuk e njihni dhe e quani nul atë vendim dhe ju do të bëni janë vullnete dilema nuk kalojnë nëpër procedura dhe pse dhe vullnete që nuk kalojnë nëpër procedura të çojnë drejt anarshisë, kjo nuk është demokraci, Dudushi. Vullnete që nuk kalojnë procedura.